shumë turist, shumë turist, dhe më duket se dhe dursakët po mundohen ta mbajnë më pastër qytetin e tyre. Ne jemi shumë të lumtur që ka njerëz që vinë, njerëz që shkojnë, marrin nga kultura jonë dhe ne marrim nga kultura e tyre. Pra ka qenë një verë mbar, po thonë. Verë mbar, po verë bukur, verë mbar, verë me gjatëri. Ju jeni me pushime apo banoj? Jo, banoj këtu. Si të zhdukur vera këtë vit në Durrës? Përveç se shumë e ngrohtë dhe shumë turista nga gjithë vendi. Domethënë Durrës si më pëlqyeri nga turista. Ka qenë mbushur plot me aktivitete kulturore. Po. Po, shumë bukur gjithçka. Si ka qenë jeta kulturore dhe artistike në Durrës këtë herë? Jo, ndryshe. Ndryshe më e gjallë, është ndoshta. Ndoshta vjen nga fakti se duhet ta respektosh të turizëm të malë që i për në vjerë rotu. Kupton, jo, shë është nga kjo. Me gjitha të përqen atmosfera, përqen, punë e mirë. Keni ardhur me pushime këtu apo banoni? Me pushime, banoj në Itali, jam nga Durrës. Shumë bukur, shumë. Si ka qenë atmosfera këtu vit në krahasim me vitet e kaluara? Thonë të drejtë, në vitin tjetër kishim dasëm, nuk është të lëvizëm shumë, por është shumë mirë. Po këtë vit keni qenë vetëm në Durrës apo keni qenë edhe në gjithë të tjera? Durrës. Dukur jeta e qytetit këtë verë, duke pasur parasysh numrin e lartë të turistëve, por jeta kulturore dhe artistike ka qenë e pasur. Ka qenë. Ka pasurtina, ka durrë, po. Ne dëshirojmë gjitha, këtë jemi.